Dy lajme vendosi të jap ministri i brendshëm Sander Leshaj në daljen e tij publike një ditë pas protestës së opozitës. Tirana, por dhe Shqipëria përjetoi për të nëntën herë një ngjarje të pazakontë, një protestë të dhunshme, paligjshme dhe të rrezikshme. Ndoshta protesta e kësaj here pati disa të reja, së pari ajo ishte një devijim i rëndë nga ligji, pati shumë më pak pjesëmarrës, gjë që përbën një lajm pozitiv, për arsye se tregon që shqiptarët për ditë më tepër po kuptojnë se çfarë duhet bëjnë dhe pas kujt duhet të shkojnë dhe pas kujt nuk duhet të rendin. Ka edhe një lajm të keq sipas numrit 1 të ministrisë së brendshme. Por ajo pati shumë më tepër dhunë. Dhe ky është një lajm i keq, është një shenjë që tregon dëshpërimin e organizatorëve të kësaj proteste. Protesta u zhvendos në mënyrë të pabesë, ti nxarë nga vendi ku ishte kërkuar te kryeministria drejt parlamentit, tha ministri Leshaj, sipas të cilit krijoi pasoja të rënda, duke përfshirë qytetarë të palidhur me protestën e duke sjellë dëme. Nga ana organizatorëve, si për herë, por veçanërisht kësaj radhe, nuk ishin marrë asnjë masë në bazë të ligjit për sigurimin e saj, nuk ishte shpenzuar asnjë burim njerëzor apo material për të garantuar që protesta të zhvillohej brenda kornizës ligjore, brenda hullisë normalitetit dhe ligjit. Përkundrazi, u konsumuan thirrje të hapura antikushtetuese për kryengritje, për revolucion, për dhunë. Dëmet të mëdha u shkaktuan nga lënë të ndaluara shpërthyese sipas ministrit Leshaj, përgjegjësit nuk do t'i shpëtojnë ndëshkimit, paralajmëroi ai. Vlen të theksohet me keqardhje se për shkallëzimi i protestës po e zhvendos atë nga një protestë dhe nga një problem i rendit publik në një problem të rendit kushtetus. Çka do të thotë që organizatorët dhe pjesëmarrësit e saj mund të përballen së shpejti me akuzat që kanë të bëjnë me cënimin dhe sulmin ndaj organeve dhe rendit kushtetus të vendit. Mjetet pirotehnike janë futur dhe përdorur në mënyrë ilegale kundër policisë, deklaroi ministri i brendshëm, i cili nuk di të thotë se nga kanë hyrë, por garanton se strukturat e policisë janë duke ndjekur origjinën e ardhjes së këtyre mjeteve për të vënë para ligjit ata që i kanë përdorur ndaj policisë.